Pas debateve në distancë mes Adriatic Lallës dhe Fatmir Xhafajt mbi procedurat e azgjësimit të kanabisit, tashmë trajtimi dhe azgjësimi i lëndëve narkotike të sekuestruara do të normohet nga një udhëzim i përbashkët i prokurorit të përgjithshëm, ministrit të brendshëm, atij të mjedisit dhe ministrit të shëndetësisë. Udhëzimi datës 15 maj është publikuar në fetoren zyrtare dhe parashikon që gjithë sasia e sekuestruar e lëndëve narkotike, kur është e ambalazhuar, duhet të mbyllet në qeset e provave me numër unik dhe të dërgohet pa bërë ndërhyrje në Institutin e Policisë Shkencore për gjetje gjurmësh dhe analiza kimike. Po ashtu në udhëzim thuhet se në rastet e gjetjes së sasive të lëndëve narkotike, ato nuk duhet të preken, por duhet të lihen në vend dhe të mbahen nën kontroll derisa të vinë punonjësit e strukturave të specializuara për luftën kundër drogës dhe prokurori. Në rastet e bimeve në proces kultivimi, ato mund të azesohen me anë të djegës në vend, vetëm pasi të jenë marrë monstra të cilat do të dërgohen në laboratorin shkencor. Udhëzimi detyron edhe Institutin e Policisë Shkencore që të sigurojë ambientet të përshtatshme për administrimin e provave dhe të ruhen në punonjës policie dhe të monitorohen me kamera 24 orë. Për azesimin me anë të djegës, thuhet në udhëzim, prokurori ngren një komision dhe madje edhe gjykata mund të dërgojë persona të autorizuar prej saj për të mbikëqyrur procesin. Ndërkohë, ministri i ri i brendshëm Dritan Demiraj, pasi takoi krerët e policisë, mëngjesin e sejnëte zhvilloi një takim edhe me kryeprokurorin Adriatic Lalla. Në fokus të diskutimeve mësohet se ka qenë koordinimi më i mirë i institucioneve për goditjen e elementeve dhe veprave të rënda kriminale në vend.